Tha mbrëm një broçkull tjetër, broçkull tjetër tha mbrëm kështu. Nëse unë, ti tha zgjedh tha nëpërmjet meje dhe Lori tha, Jozi dhe teje domethënë, për të shkuar në finale tha, ti tha duhet më zgjedhësh mua tha, jo Lorin. I thash pse? Duhet zgjedh ty dhe jo Lorin, sepse dhe Lorin tha po ta pyesësh vet, tha do thot ta Jozi tha nuk do thot veten e vet. Po. Se e din tha se sa e ka kapacitetin. Po ta tha dhe ty mund sy është, Dhe kjo është e vërtet Lori? Jo më thuj, nëse është e vërtet. Ej, partneri të motivon Lali, partneri nuk të tregon limitet. Vërtet, jo, vërtet, nëse jam përballë një zgjedhje të tillë dhe më duhet të zgjedh njërin në finale, ty apo Jozin, kë duhet zgjedh, ty apo Jozin? Sipas meje, po? Mua, por nga syri tjetër, nga syri jot, po? Mund të mendoj dhe që mund të zgjedhësh Jozin. Përse? Jo. Jo, kë do ti, kë do ti? Jo. Ti kë do, kë do emër që të them unë? Kë emër do që të them unë? Nuk se nuk dua të bëj garë me atë, ja. Po mendoj se edhe kam dhënë shumë. Pra ti s'do të bësh garë, pa je bën me ty. Shumë njerëz të tjerë. Mendoj unë. Pikëpamja ime. Por në syrin tënd, ndonjëherë them që mund të mendosh dhe që mua shumë lojë ma ka dhënë Jozi. O Lor, po të bëj pyetje shumë qartë. Jo, përgjigja. Rregullo mikrofonin. Ore, do më pyesin, e zëm se më pyesin, kush do shkojë në finale, ti apo Lori, ti apo Jozi? Unë. Mendoj se ti do thuash unë. Kë do ti të them? Unë, mua. Me çfarë argumenti? Do ishte dhe do ishte koherente me Me çfarë argumenti? Do ishte koherente me gjithë ë si thonë Marrëdhënies. Jo vetëm marrëdhënies, po vlerësimit që ke patur ndaj meje. Po. Që unë nuk ta mohoj asnjëherë këtë. Po ti si ia ktheve vlerësimin? Duke e bë me qajtë, duke mos i thënë fal. Si ia ktheve vlerësimin, Gertës? Unë nuk kam, unë nuk kam lënë, nuk kam folë njëherë keq brenda kësaj shtëpie për Gerta Gixharin. E ja hodhe prapë. No, no, no. Te Lori Kafe. Unë për Gerta Gixhari unë nuk kam folë njëherë keq. Nga goja ime në këtë shtëpi, në këtë shtëpi, ajo bën skema. Në këtë shtëpi. Më kjo rri 24 orë me mu, të që e splet, e kupton? Normal, më, po i harroj të gjithë, më. Jo, po flas që ndikimi që ka robi më, s'ka lidhje. Dhe vjen thot një fjalë, thjesht mos më nominu, nuk kam më kohë për nominime. Ti seriozisht e ke këtë që po bën? Lori. Jo. Ku ku ke lidhje me mua ti? Ke Të ke bë ti. O Lori. Se ti kur ke nevojë, pas lidh bashkë? Do vjen të qash. A kena pas lidh bashkë? Se unë më keni ju dy më keni lodhur. Ju dy po tregojeni aq besprema sa s'ka. Besprem ne. Gerta, di çfarë do? Po ti, jo, mo, jo, jo, mo, se sa fal njëri fjalën bespreme ty ti s'di çfarë do të thënë bespreme. Bespreme je ti e dashur. Që erdhe këtu duke kërkuar ndihmë, jo, jo, mos fol me Gertën fare. Ja një sekondë, ta mbyll ardhën dhe flas. Po ta mbyll se edhe një fjalë ajo si një. Që unë nuk jam, unë mos na bë të artikuluar ti Lori një herë. Edhe deri tash e kam pritur situatën. E ju keni vazhduar si besprema. Kush besprem? Bespremi je ti, moj, ti shkove me ti të qëllim aty. Dhe erdhe kishe frikë nuk flisje më. Ti fillove duke nejt me gjithë shpinë për nominim, çfarë po thua më? Kelly. Si, Jo më kena thonë të dy ne. Çfarë thot më? Kush ka thonë më sulmu unë ty? Pastaj nga këtu Po ke dashur ti të gjuje me shishe, më çfarë po thua më? Tham ne të gjush me shishe aty. Kush është sulm më i keq? Kush është? Kujt? Jo, zit mor, atë do gjuj me gotë. Dhe ku jemi tani? Ku jemi tani me Gertën? Ku jemi tani? Po jo, flasim për besprem. Ku jemi tani? Ti po i thut ka thënë ai me sulmu. Ku jemi tani me muhabet? Si ku jemi tani? Jemi thonë të sulmu Gertën? Se ti nuk ke busull. E kupton? A kupton ku jemi tani? Sepse ti doje me gjujt me gotë dhe të kemi majt ne. Jo, Lori po thotë që mua më keni thënë ju thotë që të sulmoj Gertën. Kush ju, Kelly thot? Për Gertën po thua më? Po, Ka thënë Kelly sulmoj Gertën. Kam thonë unë, kam thonë unë këtu? Ti që ke bërë më dallavere se jo. Ti ke qenë këtu ja. Ik mos janë bërë dy dallavere bashkë burri dheut. Një sekond, ma thuj si ta ka thënë. Ka thënë Kelly. Po çka ka thënë? Erdhi momenti për të sulmuar Gertën, kështu. Ka ardhur momenti për të sulmuar Gertën. Nuk ka rëndësi, okay. Disa xhan të kam unë ty, ama keni me ditë të tëra, që po më hidhni mua poshtë gjithçka, edhe edhe ty të kam dëgjuar shumë, të kam dëgjuar shumë. Unë të kam folë me, si s'ka folë ajo, të kam folë unë. Mos më hidhni poshtë, mos më sulmoni, mos më sulmoni. Jo, mos u mbro kështu, ti ke hedh poshtë veten, që këtu fillon mbaron. Kur të kam thonë unë ti që do të sulmon Gertën, ma thuj ditën, kohën, e kupton? Ka thënë Kelly, apo të çfarë? Kelly, thashë unë ti e doje jashtë nga shtëpia atë. Jo, Aldo s'ka qenë prezent. Ti e doje jashtë nga shtëpia atë. Në një çerek ore më tutje këtu. Ti e doje jashtë nga shtëpia. Dhe të tha Kelly ty që sulmon dhe ti prandaj e bëre. O Gerta, unë ta thash në sy ty, ti po bën lojë me.